Gjatorëve të parë ditës sotme, ne po azgjestojmë rreth 20.000 bim dhe po vazhdojmë dhe në disa parcela tjera ku vetëm sot mund të arrijë deri në 30.000 bim. Gjatë gjithë kësaj periude, Komisariati Policisë të Pelenë, mbështetur nga Gjirokastra, ka azgjestuar rreth 40.000 bim, pra kanë qenë operacione të vazhdueshme në gjithë rrethnet e Pelenës për të shkatruar bimën narkotike. The last year we have had spectacular results in destroying and seizing more than 7 billion of euros in narcotics, which was for certain money in the organized crime hands. From January we have destroyed more than 400,000 plantations, but also we have arrested more than 200 criminals in Albania, which have been organizing the cultivation of narcotics.